Mas pari ti që tash që e ke prue mesën, a je kthy aty? Po, kja që pija një kafe, për shumë kafe e ftoft. Po da, pe sheh ti tu i kesh qështu? Ha, e valde, u gëzova që të pash. Po edhe unë valla u gëzova që të pash veç mos më mëdhim të ata fëmijët juft. Po? Që i leni, jetima, më t'i kisha thonë na më ta do. Rrnoft, e mirë është. Po, rrnoft. Rrnoft, po shqiptar, rrnoft gjithë. Ale. A me kufinit, me konë. Kum luftu më të Ali Aga me ta, po me me qasi diçka s'pishojmë kurqysh. Edhe ti ze sebep i lig mësiti s'bani kurgjë, se nusja sen s'po hjek. Jo, i lig, Shko kqyre di mit lulum lule këna ble, peshqirin e mirë, flok dej në shpinë, me hjek aja si shkon ashtu, se fa po bën, juve p'i rren dikush. Nuk merrna me punë të grave Ali, me ditë mirë. E valla veç, nuk ka mirë ashtu. Na i veshëm antitat e shkurta, jetë gata. Ditën e mirë. Po edhe na të sikur ju. Ai me flokët e gata me të shkurta një ata. Ai me të po me ramet këtë mirë. Oj nona, je kësajde? O, hajde qika jam, hajde. Lumja nona për ty. Shkoj, nona. O, lumja nona për ty. O, Zot, sa hap që ke qitë Zotit Qysh je, nona? xhenet e selamet ta boft qika jame.